Deputeti i PD-s Sajmir Koreshi në një intervistë për ABC News e cilësoi qëndrimin e celibashit mbi rrezikun e mos regjistrimit të PD-s një deklaratë politike. Ai thotë se PD nuk është panjas në mëng, duke numëruar alternativat se si PD zyrtare mund të bëjë regjistrimin e kandidatëve në 6 mars. Shko, shqetësimi vetëm e këtë deklaratë është si deklaratë politike. Por hirë të gjithë situatës mund të reaktivizohet pjesë e Lulzim Bashës. Ai mund të ketë deleguar sekretarit përgjithshëm. Si që ka dërguar shkresën KGZ përse për këtë komisionerëve që duen përse për këtë KZZ, e ka dërguar zoti Gazmend Bardhi përse për këtë pjesë zyrtare të quajmë të PD-s. Mund të kemë zhvillime përse për këtë gjykatës apelit. Sipas Koreshit, palët mund të kryejnë një bashkëpunim pragmatist në kuadër të zgjedhjeve, por duke u bazuar në propozimet e Gazmend Bardhit gjatë negociatave të pak muajve më parë. Bashkimi është shumë i vështirë sot, është si puna saj që ne kemi shkuar me 25 gradë tani themi hajt po na do të bashkojmë për krahët kalamarëve. Se kjo i bie tani në këtë moment. Ne nuk kemi thënë ndonjëherë që nuk bashkëpunojmë ose nuk e njohim sekretar tek ai material. Disa thonë, ore, ku kush do ta drejtojë zgjedhjen? Kush do të vazhdojë zgjedhjen? Po bashkërisht pra, të dyja palët. Koreshi kërkon sjellje logjike për bashkëpunim mes grupeve të PD-s për zgjedhjet, ndërsa një përgjigje e pret edhe nga Sali Berisha. Nëna i nevojitet në këtë moment një thirrje logjike të dyja palëve, duke qenë se humbja është e sigurt, pra në tavolinë nëse dalim me dy kandidat. Të gjithë deputetët janë interlokutorë të kjo pjesë. Unë mendoj dhe gjykoj që zoti Berisha duhet kthej një përgjigje sa më të shpejt, sa duket të vonë. Inshallah se ka lënë mbas protestës së një më të shkurtë. Koreshi, por edhe shumë deputet të tjerë të PD-s kanë konfirmuar praninë në protestën e 11 shkurtit, thirrur nga Sali Berisha. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.